Parashikimi i motit në RTSH. Shikues radio televizionit shqiptar, përshëndetje. Mirë se erdhët në hapësirën e parashikimit të motit duke analizuar formacionet barike në nivel europian. Një impuls i rrymë vajrore të ftohta nga Rusia do të zbres drejt Europës qendrore ku pritet të përfshin Ballkanin, por edhe territorin e Shqipërisë, duke përmbyllur dimrin meteorologjik me rreshje bore por dhe temperatura të ulta. Ndërsa dita e sotme në vendin tonë u dominua nga kthjellime dhe vranësira në pjesën e parë të ditës. Pas ditë vranësira të jalan vendin kthjellimeve. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera. Në zonat malore -1-11, zona e ulët 2-16, zonat bregdetare 4, maksimumi 15 gradë Celsius. Ndërsa Kosova për ditën e shtunë moti do të jetë me vranësira dhe rreshje të pakta bore. Temperatura do të luhaten 2-4 gradë në mëngjes, gjatë ditës do të zbresin 5, maksimumi 10 gradë Celsius. Për 24 orët e ardhshme në vendin tonë do të kemi afrimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Moti do të jetë me vranësira dhe rreshje të pakta shiu në zonën veri perëndimore. Pas dite në zonat malore do të ketë rreshje bore. Era do të jetë me intensitet me shpejtësi mbi 20 metër për sekond në bregdet dhe dallësi të lartë. Temperatura do të jenë me rritje në mëngjes dhe rënje gjatë ditës. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë ndajemi këtu, unë juroj natë e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.